Një terrorist i fiksuar pas nazistëve i cili goditi me thik një azil kërkues në një hotel në West Midlands të Anglisë në një protest kundër emigrantëve, është shpallur fajtor për tentativë vrasje. I dyshuari thuhet se kishte tentuar të publikonte në rrjet atë që mediat vendase e quajnë manifest terrorist, pak para se të arrestohej për sulmin me thik ndaj një azil kërkuesi të pafajshëm. Sulmi ndodhi në hotelin ku qeveria strehon refugjatët e ardhur me gomone, ku një grup protestuesi shkërkon largimin e tyre. Autori 32 vjeçar po gjykohet në gjykatën e Leicester ku tha se kishte tentuar të publikonte një manifest terrorist në rrjetin X, ku mes të tjerë pretendonte se bëri detyrën ndaj Anglisë duke eliminuar një person. Në gjykatë u tha gjithashtu se ekstremisti kishte qelluar me thik 25 vjeçarin në trup dhe në dorë në hyrje të hotelit në 2 prill. Autori prenonte aktin dhe thoshte se kishte udhëtuar 6 kilometra me qëllim që të qëllonte një nga emigrantët e ngushticës, pasi ishte i zemëruar dhe i zhgënjur nga politikat e qeverisë për pritjen e qindra meshkujve emigrant që sapo vinin në Angli, u jepeshin ndihma dhe favore që vendasit nuk i kishin marrë. I plagosuri nga Afrika Lindore tha pas incidentit: "Është një mrekulli që shpëtova. Zoti më shpëtoi." Në gjykatën e Leicester, prokurori tha se i plagosuri banonte në hotelin e emigrantëve dhe si ishte kthyer nga një vizitë kur u qellua dy herë me thik. Policia tha se sulmi dyshoi për akt terrorist, por autori nuk pranon akuzat e terrorizmit. Ai do të mbahet në paraburgim dhe do të dënohet më vonë, shkruan Rrjeti The Mirror.